Vjetmi balë jonë që në fermën e shkollës së mesme të bujcis, më shapjadënët e tof janë djegur në zjarin që shpërteju pas dite rrethorës 7:15 minuta. Arsyet për shpërtim e zjari nuk dihen akoma, zjari zhvrejtur nga shërbimi i rojës, pas shka ata kanë tentuar së bashku me të punësuarit tjerë ta shuajnë zjarin, por ai shpejt është zgjeruar ndaj balë dhe tjerë me jonë që duke e përfshirë dhe konstruksionin e kulmit të objektit. Shumë shpejt pas informacionit të marë për zjarin, njësia e zjarfikësve të Tetovës ka intervenuar me 5 automjete dhe ka vënë zjarin në kontroll, ka intervenuar edhe mekanizmi ndërtimor me qëllim që të shpërndahen ballët e djegura, si dhe të prishet ajo pjesë e konstruksionit të kulmit që ka mbetur e papërdorur pas zjarrit. Pas shuarjes së plotë të zjarrit do të kryhet edhe kontrolli i plot nga ekipet profesionale për konfirmimin arsyeve të cilët kanë sjell deri në shpërtimin e zjarrit, si dhe konfirmimin e dëmit të përgjithshëm material, paralajmëruar nga policia. Sipas informacioneve nga njësia e zjarfikësve, në vendngjarje kanë qenë 12 zjarfikës. Deri orën 22 është punuar në lokalizimin dhe likuidimin e zjarrit, mirëpo është hasur në shumë probleme për shkak të konstruksionit të objektit dhe larpërçuesit të rrymës elektrike. Pas kësaj, rreth orës 1 në mesnatë, sërish ky objekt është përfshirë nga zjarri dhe është intervenuar me 2 automjete deri në shuarjen e plot. Në këtë rast nuk ka patur të lënduar për është shkaktuar dëmi konsiderueshëm material, tha UK Aliti udhëheqës i zjarfikësve të Tetovës. Nga shkolla theksuan se kanë të siguruar pronën dhe se në vendin e ngjarjes ka pasur edhe përfaqësues të kompanisë së sigurimit.